Të mërkurën, në qelit e para burgimit të burgut numër 313, prokurori Ramadan Troci pritet të marrë në pyetje Dorian Collakun, drejtorin e repartit të emisionit të monedhës në Bankën e Shqipërisë, ku rezultojnë të jenë vjedhur 713 milion lekë të reja. Kjo është seanca e parë e marrjes në pyetje të Collakut pas urdhër arrestit që solli vetë dorëzimin e tij në javën e parë të gushtit. Epiqendra e pyetjeve të prokurorisë së Tiranës, më shumë se akuza për shpërdorimin e detyrës që ka Collaku, do të jenë ato për të gjetur se ku kanë përfunduar paratë e vjedhura. Prokuroria dyshon se paratë janë transferuar në rrugë ilegale jashtë shtetit dhe Collaku vetëm këtë vit ka patur 12 hyrje dalje jashtë Shqipërisë, për në Itali dhe Austri, por kryesisht në Greqi. Madje është regjistruar në dalje edhe me automjet me targa greke. Herën e fundit që është regjistruar në kufi, ishte në datën 7 korrik, kur ka dalë në drejtim të Greqisë. Ndërsa për vitin 2013, Collaku është regjistruar plot 14 herë të tjera në kalimin e kufirit. Ardian Bitraj, i akuzuar e kryesor për vjedhjen e parave, nuk ka dalë jashtë Shqipërisë prej vitit 2011 dhe në këtë rast sipas burimeve në drejtim të Turqisë. Për prokurorin nuk është e besueshme dëshmia e Bitrajt, që pretendon se ka vjedhur për 4 vjet 713 milion lekë të reja dhe i ka humbur ato në baste. Prokuroria dyshon se skemat e vjedhjes janë realizuar brenda një viti, ndaj është në gjurmimin e të dyshuarve që kanë dalë jashtë Shqipërisë në dy vitet e fundit për gjetjen e destinacionit të parave. Në 12 gusht, Drejtoria Përgjithshme e Gjendjes Civile i ka dorëzuar zyrës së prokurorit Troci listën e familjarëve të afërm të 10 arrestuarve për skandalin e vjedhjes së bankës. Prokuroria mësohet se është duke përgatitur një letër porosi, fillimisht për autoritetet greke, për identifikimin e transfertave apo depozitave të mundshme në bankat e shtetit helen, në emër të arrestuarve apo të familjarëve të tyre. Burimet e një raport thanë se nga verifikimet e kryera në bankat e nivelit të dytë në Shqipëri, nuk janë gjetur llogari kursimesh për të arrestuarit apo familjarët e tyre. Të vetmet numra llogarish kanë qenë ato të pagave të personave të dyshuar. Ndërkohë nuk kanë sjellën dhe përgjigje zyrat e hipotekave dhe Drejtoria e Përgjithshme Transporteve për pronat në emër të arrestuarve dhe familjarëve të tyre, si dhe për automjetet që kanë në pronësi. Sipas pohimit të vet Bitrajt pas arrestimit, janë realizuar dy skema për vjedhjen e parave. E para ishte vjedhja nga kolite importit të kartmonedhave të reja në lekë që vin nga fabrikat në Zvicër, ku paratë vjedheshin dhe zëvendësoheshin me broshura dhe me libra. Skema e dytë ishte vjedhja e parave të dëmtuara dhe të vjetra, të cilat i nështrohen procedurës së zgjasimit. Të dyja skemat e vjedhjes ishin vënë në zbatim në repartin e emisionit të monedhës që gjendet në Linz, përveç drejtorit Collaku dhe Bitrajt në paraburgim për vjedhjen e 713 milion lekëve në thesarin e bankës. Janë edhe Mimoza Bruzi, Petrit Ramohitaj, Liliana Tushaj, Lavdim Cani, Muzeum Belba, Dimitër Davidi, Bashkim Gjilaga dhe Kleves Bejtaj.